këtë festival të tingullit dhe fjalës shqipe, më vinë në mendë vargjet e shkrimtarit tonë të madh Ismail Kadare, kur thotë: "Kjo gjuhë martire lehon e përjetshme, që linë me zbimbjesh artë të pavdekshëm." Një monolog, Shtatë Shaljanët, do të ndjekim në vijim, interpretuar nga aktorja Drenusha Hatlej. Po ju o rrezët e djellit, shkërkoni imani këtë shtëpi. Këtu është varë e nuk ka mendë ma për dhe. Unë e bija e shpendë më rashujtës, pas kem lindur djallë për kërri. Jo, jo, nuk mundet me qenë. Dhe lihe biro! Shovë dhe lihe loke më relahuten, Qove hiq janë në s'loke futen, Qove më rekange në trimnis, Këndoju burrave të malsis, Që si trima në midan, Edhan jetën për vatan. Janë mbledhë shofë e birë me të ndëgjue, Janë mbledhë vashat me të kundrue, Këndohë deli, si këndove s'pari, Këndoju trimave të shqiptaris, këndoju burrave të malsis. Këndo ty kanga të mos pushok, dhe një ditë biro për ju të këndo. Ah, lok jo biri nanës.